Qendra Durrësi Aktiv ka përmbyllur projektin Qytetarët e Durrësit, aktorë dhe faktorë në vendimmarrjen lokale. Në takimin e fundit në kuadër të këtij projekti në bashkëpunim me Klinikën e Ligjit janë prezantuar përpara banorëve në zonën e Ishkënetës arritjet e komunitetit në adresimin e problemit të kanalit ndotës te Bashkia Durrës, që nga ana e saj e ka përfshirë në buxhet hartimin e projektit të kanalit në rrugën Gjelprimi dhe rrugën Azemajdari, si dhe vendimin e komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi. Klaudi Hyseni, drejtuesi I Qendrës Durrësi Aktiv, duke citsuar një projekt interesant, flet për ecurinë e tij. Ishte një projekt interesant, projekti që u financua nga Lëviz Albania, me falenderoj edhe donatorin. Projekti kishte në fokusin e tij pra lobimit tek institucionet pushtetit vendor për përmirësimin e kushteve të jetesës në zonën e Portoromanës, Ishkënedës dhe Shkozetit. Kemi pasur një përgjigje nga institucionet që do të merren masa për kace, do bëhet plani rregullues për zonën. Dhe këtë çështje kemi dërguar te komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi, I cili mori vendim diskriminues për zonën. Faktikisht ky ishte një vendim shumë që mund të shihet thjesht sepse zona nuk ka investime të mirë fillta në këtë në rrjetin e kanalizimeve dhe shkarkim të ujërave të zeza. Dhe kjo ishte një arritje për projektin. Shpresojmë që institucionet përgjegjëse të marrin masa dhe të vazhdojnë në përmirësimin e jetesës dhe përmirësimin e ekosistemit dhe biodiversitetit në atë zonë. Qëllimi I projektit për të adresuar problematikën që krijojnë kanale që përshkojnë zonat e Shkozetit, Ishkënetës dhe Portoromanos të institucionet përgjegjëse, duket se është realizuar. Qëllimi I projektit ishte që të kishte më shumë vëmendje tek këto zonat e lëna në hije dhe arritëm që nëpërmjet institucioneve, nëpërmjet bashkëpunimit të zyrave të ndryshme si klinikat e ligjit në Durrës, komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi, qendra konsumatorë shqiptar, pra një bashkëpunim midis organizatave dhe zyrave të ndryshme avokatore bëri që të kishim edhe një përgjigje dhe një vendim nga komisioneri dhe një përgjigje nga institucionet përkatëse që do të marrin masat në parandalimin dhe në planifikimin një sistemi kanalizimi në këto zonë. Niveli I ndotjes në zonat e Shkozetit, Ishkënetës dhe Portoromanos mbetet I lartë si pasojë mungesës së rrjetit të kanalizimeve dhe kanalit të hapur që mbledh ujërat e ndotura duke I derdhur më pas në detin Adriatik. Në këtë kuadër është realizuar për herë të parë një raport mbi cilësinë e ujërave, një risi e këtij projekti. Kemi bërë një raport shkencor për ndotjen në këtë zonë. Vërtetohet që ka një ndotje, ka nivel të lartë ndotje pra të shkarkim të ujërave të zeza në kanal, ndërsa tek në det kemi një ndotje mesatare të ujërave detar. Është një provë shkencore që institucionet do të marrin masa sa më shpejt. Dhe raporti që kemi mbi ndotjen është një risi për qytetin e Durrësit, sepse nuk kemi stacione monitorimi në këtë zonë, dhe është risi për qytetin e Durrësit, për institucionet pushtetit vendor, që vërteton që ndotja është reale, është shkencore, pra përveç që shihet me sy, kemi dhe nivele shkencore të matura. Klaudi Hyseni, drejtues ekzekutiv I Qendrës Durrësi Aktiv, siguron se pavarësisht përfundimit të projektit, do të vijojë ndjekja e çështjes deri në finalizimin e saj. Ne do ta ndjekim çështjen, nuk do ta lëmë kaq, do të shohim se si do jenë punimet, si do jenë investimet në këtë zonë dhe do të jemi në bashkëpunim gjithmonë me banorët e zonës që janë në plan të parë dhe që kërkojmë të ruajmë shëndetin dhe me institucionet dhe me zyrat dhe organizatat përkatëse.